Të nderuar miq Radio Sngjallja, kemi ardhur sot në Mitropolinë e Fierit, ndodhemi në Libofsh. Në fakt, ndodhemi në kishën e mrekullueshme të Shëngjegjit. Një kishë që kur hyn brenda mahnitesh për madhështinë dhe bukurinë e saj. Ktu jemi me klerikun që shërben në këtë kishë, me atë Rafael Redhin, i cili prej vitesh mbulon, prej gati 3 dekadash tashmë, mbulon këtë vend të shenjtë ku ne ndodhemi, por jo vetëm. Gjithashtu ka shërbyer edhe në manastirin e Shën Kozmajt dhe gjithashtu vazhdon të shërbejë ende të shkojë atje dhe besoj se sot do të jetë një emision prej të cilit do të mësojmë shumë gjëra edhe për historikun, por edhe për shërbesën e At Rafaelit gjatë gjithë këtyre viteve në këtë vend të veçantë, të një rëndësie të veçantë për të gjithë kishën ortodokse, jo vetëm për Mitropolinë e Fierit. At Rafaeli, ne ju falenderojmë shumë që na mikpritët sot. Kishim një kureshje të madhe që të vinim sot në Libofsh. Në këtë vend kaq të bekuar. Edhe ne ju falenderojmë që keni ardhur për herë të parë këtu Radio Ngjallja, që është një diçka tepër e mirë, tepër e vlefshëm edhe për besimtarët e zonës sonë. Ne ndodhim në kishën e Shëngjegjit Libofsh, e cila është e vitit 1776, ndodhet në një kodër të vogël e rrethuar me qeparisa, është larg nga qendra e Libofshës 1.5 deri 2 km larg. Dhe këtë kishë që kemi këtu është rrethuar dhe nga manastiri Ardenicës që kemi këtu sipër, nga manastiri Shën Kozmajt dhe nga anë e veriut e kisha Shën Kollit. Si zonë ka shumë kisha, po këto janë më kisha më kryesore që i kanë dhënë tonin besimit ortodoks në këtë vend. Në qoftë se do flasë për kishën e Shëngjegjit, ka shumë gjëra për të treguar. Po unë dua ta filloj çik se si e kam filluar unë dhe që më lindi në mendje se si duhet t'i shërbejmë kësaj zonës këtu. Kur kam qenë i vogël, 6 vjeç apo 7 vjeç, bësha me nxit nga fytyra, mirja një palto të zezë të madhe, një shkop, edhe bëja rolin e priftit dhe më shoqëroi shumë fëmi mbas meja. Edhe kjo tregon këtë gjë që fëmia atë që los, atë mund të marrin dhe në jetë. Dhe këtë gjë ndodhi tek unë, ashtu si që loza rolin e prifit, u bëra prif për të shërbyer këtij vendit. Atëherë çfarë mendimi dhe si më doli kjo ide? Në vitin, nga fundi vitit 90, që ishe president në atë kohë Ramiz Alia, tha që kush të ketë dëshirë në fshata, qytet, të lejoj, të hapet kisha, apo xhamia, ku do që të jenë. Edhe me të dëgjuar unë këtë gjë, mora inisiativën time, duke thënë pse mos ta hap dhe unë manastirin e Shën Kozmajt. Të jemi dhe ne pse të jenë të mbyllur. Edhe duke dalë, mendova këtë gjë, të shkojnë në çdo familje, ti marrë mendimin e tyre, ti marrë dhe emrin dhe firmat, që nesër pas nesër mos thonë që jo, ne nuk kemi qenë dakord për hapur, se ishte edhe çik me problem kjo se si do mirë të kjo rrugë, do hapëshin vërtet, apo do shkojmë në një vend tjetër. Edhe unë kam disa emra këtu, që kam marrë në atë kohë, besimtarë që kërkuan për hapin e manastirit të Shën Kozmajt. Edhe kjo bëhet fjalë atë Rafaeli në vitin? Në vitin 91. 1991. Duke filluar nga fundi vitin 90 deri 91, janë marrë këto firmat me radhë një pjesë e njerëzve, më thanë që ç'ish ky njeri që po na hap fen, do ta fusim brenda në burg. Po besimi i madh që kisha brenda në vete dhe shenjtori Shën Kozma mua më bëri akoma më të fuqishëm dhe thash këtë gjë. Letë më fusim burg, po deshi Shën Kozmajt më fusim burg. Po Shën Kozmaj, jo që nuk më futin burg, shenjtori, po më dha bekim dhe fuqi, më qoj dhe në shkollë, më bëri dhe prift, ti shërbeja këti manastirit dhe kishë Shëngjit Libofsh. Dhe ka shumë gjëra të tjera. Dhe në vitin 91, mbaj mend shumë mirë që në 7 prill të vitit 1991, është Pashka e parë që ne kemi festuar në Shën Kozma. A mund të lexojmë disa prej emrave që kanë qenë, po, sepse besoj emra, se ata do na ndjekin, po, do na dëgjojnë. Emrat kryesor ka qenë Mitrista, Thomarista, Vangjeli, Vlashi, Viktori, Tomi, Laqi, Nauni, Vlashi, Kiço, Petraqi, Jovani, Raps, Qellari,
jo të thomua, e koli, e shumë e shumë emra të tjera arqilejane, Soti Redhi, Hill Sheqi, Andrea Redhi, Naun Redhi, Vanjil Redhi, e nga këta me emër Lala, Shyti, të gjithë korkondarakët që ashtu vendosën dhe firmosën për hapjen e këtij kishës, që ishin dakord për hapjen e këtij manastiri të Shokozmajit. Unë kam edhe këtu një fotografi që kemi dalë, e organizova që në 7 prill, me rasin e Pashkëve, të hapim kishë manastirin e Shokozmajit, të mblidhshim njerëz, të bëni vezë të kuqe dhe ta gëzonim këtë festë që ishte atje. Dhe në qoftë se do të dini, janë edhe fotografitë e para që kemi organizuar atje. Dhe këtu po t'i vesh veshin, ka bërë Stasanesi me vezë. Në këtë fest që u beti, e dëgjuan në radio. Atëhere, kur e dëgjuan radio, këta të firit, Marko Vesho, Lonida Prifti, ikonom, që kishte, u organizuan dhe thanë, si ka mundësi që u hapë manastirin e Shokozmajit dhe ne si firë mos të hapim, atëhere filluan me radhë duke hapur të gjitha këto. Dhe në vitin 1991-24 gusht, Kryepeshkopi Jon ka ardhur dhe ka bërë meshën e parë në manastirin e Shokozmajit, ku u mblodhën nga të gjithë vendet, u bë një panajir fantastik. I kujton atë Rafaelia të ditë? 24 gusht, po, e kujtoj, 1921. Po, e kujtoj dhe do të tregoj diçka, kjo është ku ishte baulje që rrinë lipsanet e Shokozmajit. Çfarë kujton nga ngjarja e papa? Kur ka ardhur Kryepeshkopi, në atë kohë ishte i dërguar i Patrikanës, se nuk ishte marrë atë eksark. Kur erdhi që pruri lipsanet në atë manastir, u mblodhën shumë njerëz. Tani një pjesë ishin besimtar, po një pjesë kurioziteti, po edhe një pjesë nuk ishin, se çfarë është qytet. Unë u lumërova atë ditë. Mora një fuqi, mora një bekim, nuk e di. Se si e ndjenja vetën të fluturoja, që shiko, unë arrita diçka që erdi Kryepeshkopi, bëri meshën e parë në manastirin e Shokozmajit, edhe u bë mesha e parë në 91-shin në manastirin e Shokozmajit nga Kryepeshkopi jonë, që kemi njëri jashtëzakonisht shumë të mirë. Dhe do të them diçka që do ta, nuk është që ta marrë këtë shembull, po Kryepeshkopi jonë është si një trëndafil i madh, që ka shumë lule dhe ka një era të ndryshme dhe ata mundoshi që e sulmonin këtë trëndafil, çfarë nuk hidhin balë, hidhin helbë, si e si që kjo të vishkësh dhe mos të arrinde atë kulmin ku ka vajtu kishë jonë. Po asë njëherë nuk i ikëve era ati trëndafilit edhe sot e kësa dite dhe a i lullëzon për bukuri kishë jonë. A Rafaeli, pra ju i një ndër nismëtarët e partë të hapjes manastirit të Shokozmajit, dhe tani më trego si ndodhi që ju shkuat edhe atë dëshirë të kahershme të fëmijërisë e realizuat tashmë duke shkuar në për të studiuar në seminarin teologjik. Sigur, është për të habitur faktikisht mbas 24 gushtit në 8 shtator është shëmbria e manastirit që është festa. Dhe ka qenë, e mbaj mend si sot, ka qenë shtunë festa e shëmbrisë. Në darkët mu beti në ëndër vëgjim, si mund t'i themi, sigurisht tek manastiri Shokozmajit dhe Shokozmaji vjen me ato robet e tij me atë shkop dhe shkon drejt, vjen nga lindja, shkon dhe veten në gjysmën e gjeraturës dhe shikon lumin Semën, se ku ishte. Unë nga ana jugut isha ullur në një fik madh, ishe një fik i madh atje në hije, dhe kur e pash, po unë e kisha dëgjuar këtë kalimera atë dite që u bëti mesha në 24 gusht. Dhe fola kalimera. A i ktheu pak kokën, buzëqeshi dhe më sëllëtoj. Dhe në këto moment u gjetëm balë për balë në kishë me Shokozmajin. Thot, vinë njerës këtu dhe i tregova meshi që bëri Kryepeshkopi kështu kështu. Tha, shumë gjera po shikoj, po asë një premtim nuk paralizohat. Dhe mu zhduk. Kur vem në shkollë, kjo që edhe shtytja më e madhe, kur vem në shkollë në Shkurt të 92-shit, Kryepeshkopi jonë i mirë të gjithë studentët me radhë që shtë shtyti ty, ose kishe fis, apo kishe baban, gjyshin, prift. Dhe unë i kam thënë këte që fisi jonë kanë qenë psalës, kanë psalu në këtë kishë të Shëngjergjit, dhe i tregova këtë vëgjimin, tha, op, stop, tha, shdo gjë që shikon, tha, duhet t'ja thosh Kryepeshkopit, po mos i
trego të gjitha, dhe nuk më pyeti më pasaj për aso. Dhe isha prifti parë që jam veshur në zonë rrethit Fierit, po flas në atë kohë, djak në 28 qershor të 92-shit dhe prift 8 maj të 93-shit jam veshur prift dhe kam punuar me përkushtim, me besim, me dashuri. Në qofë se ke besimin dhe do që të punosh, realizosh do gjë. Atë Rafaeli, ju keni pasur një mbështetje të madhe priftresh. Pra të dy së bashku e kuptuat këtë qëllim të madh, të rëndësishëm, të vendimarrje të rëndësishme që kishin marrë, u bët bashkë dhe nisët edhe grupet e katekizmit me të rinjt, me grupin e grave. Pra keni pasur një jetë mjaft aktive gjatë këtyre viteve. Dëgjo, prifti, në qofë se priftresha edhi nuk e ndimon, atëhere është punon me një kra nuk i funksionon. Kurse ne i kemi pasur të dyja kratë që punonin, funksiononin, për të punuar sa më shumë që kam pasur dhe është aktive dhe sot priftresha, më kanë ndimuar jashmase. Në Shokozma, ne kishim grup deri 30 veta. Benin dhe mësim atje dhe anglisht. Dhe mësim besimit, po edhe anglisht. Në Shokozma, bëshin dhe aktivitete që vini dhe grupet të tjere që bëni volleyball, lojrat të ndryshme të reqe litari, po gjithmonë priftresha që i ka bërë këto, dhe nuk ndërhynja fare në punë të saj, vetëm i pja orientimet. Biles një radhje, ishin fëmijë të tje dhe po bërë një biset të lishëm, dhe thash që ju duhet të pagzoni, të keni besim të këzoti, në qofë se do keni besim, a ju do të realizoj të gjitha dëshirë që keni për shkollë, në qofë se jemi fukarejnë, dikush mund të japi robe, në infletore, në isyllaps. Sa mbaruam këto fjalë, mbas 5 minuta vjen një grup nga Greqia dhe shpërndaun ndihmë aty rrobe, ushqime e të gjithë që morën fëmijë. Po kjo që një lidhje shumë e bukur. Folën për besimin, që në qofë se do kemi besim do të realizohen dhe u realizua për moment. Prandaj edhe kjo që si themi një nisje e këtyre besimeve, priftresha kishte të ndarë në disa grupe. Grupi parë i fëmijëve ishte nga klasë e parë deri klasë 4, ishin 53 veta. Nga grupi dytë ishte nga klasë e 4 deri tek 7, ishin 50 veta, edhe 50 veta ishin rini, kurse gratë arrinin deri 30 veta. Në Libofsh minim 180 veta mësim fetar brenda javës që kishim aty. Dhe më vjen për të abitur sepse Libofsh ndonjë të bëni si një qendër, të bëni kopës, të bëni në mësime që të ishu dhe të gjitha funksionon dhe mitropoliti jonë i nderuar Liberati të mbleu një shpi aty. Biles me priftreshen dhe drita bardhin, kemi bredhur në të gjithë fshatrat duke mbledhur gratë që të funksionoj. Biles jemi në periudhën e Pentekostis që hirin e Perëndis që kishim të shpërndanim të tjertë. Kjo ishte ajo motua jonë. Edhe kjo gjë u shpërnda. Biles kam arritur që brenda një dite kam pagzuar 20 veta në Grecali. Kam pagzuar në Mujalli, 5 veta, 7 veta, si qishe. Këtu ka arritur në Libofsh Atgori, nuk me besoni, brenda 3 ditve 65 veta. Pagzime. Pagzime dhe benim dritën kumbare, benim violetën, priftreshën, do me të gjitha këto që ishin më të mëdhaje, që beshin edhe qunat veç, vajzat veç për asyje sepse nuk diesh më vonë, po gjithmonë i pagzonin veç e veç. A Rafaeli, ju keni qenë edhe pjesë, nuk keni munguar në asnjë aktivitet të kishës gjatë këtyre 30 viteve. Tani, me qënë se ne shikojmë atë Rafaeli që një pjesë e mire të rinjve le po largohen nga vëndi fatkesisht, por si i ruan raportet atë Rafaeli me këta të rinjë të dikushëm dhe cilët sot janë bërë familjarë? Unë do të thosha këta që në festat e mëdha të Krishtlindjeve, Pashkët, të Shëmbris, vinë. Dhe kur vinë nga jashtë, vinë me besim dhe fëmive ju sigjeroj, kjo është kishe jonë, këtu jemi pagëzuar, këtu kemi marë mësimet fetare, këtu kemi psalur, edhe vinë takoj me malë edhe me priftin. Kam jashtë zakoni shumë malë, kur ata janë bërë familjar edhe vinë me besim e dashuri të madhe për këtu. Dhe kjo më ka ngjelur
Brënda meje që në qofë se do punosh qysh fëmi të vogël, duke i futë besimin, nuk bëva ki që të kthejnë në si mënyrë. Do të amruajnë edhe gjithë. Do të arruajnë deri sa të jenë, dhe bilës edhe fëmi të tyre do t'i edukojnë brezin tonë. Po një diçka e keqe nga pandemia që na erdhi, na largoi shumë njerëz dhe nuk po shikojmë që të vinë këtu. Vetë për festat e mëdha po vinë. Bile si vjet atë gori, Pashkët, jam kënaqur aq shumë që e ndoqën meshën deri në mesnat sa kaloi, ishin mi 50 veta të rinj dhe të rritur që bashkërisht bëm gjallin e kishtë dhe u kunguan në të. Në bas 2 vjetve që kishe kaluar pandemia, unë bush kisha plot të shtunën në darket. Ishte një kënaqësi. Edhe të djelen, ishin që vini njerëzit plot dhe ne vum një diska muzikë aty bizantine që psalin aty. Them këte që në qofë se do vihet qik dorë dhe brënda kishës, si që thash që ta riparosh pak pikturat morale edhe diska stolat, biles unë them këte me plot goj, mitropoliti i jonë i Apollonis Hirsi Nikola është aktiv, nuk përton, punon ditë e natë si e si që mitropolinë e ti të ngrejnë që akoma më shumë. Është punë e ti e që bëmë dyartë, është punë e ti që këto dritat elektrike, është punë e ti e që bëmë ikonostasin. Ishte ajo duke i thënë që duhet bëjmë këte, duke su, në ka ndimur jashtë mase, bilës të temë këte që priftresha, doli shpi më shpi, sa do japë është ti për kishë se do të bëjmë ikonostasin edhe kemi mbledhur paratë, biles mitropoliti jon i si Nikola i dërgoj të gjithë zarfë falenderimi të gjithë personave që dhanë kontributin e këtyre gjerëve. Dhe kjo shumë bëhet kisha, duke kontribuar të gjithë, duke filluar nga prifti i pari. Mos të vemi hase, e them me këtë që ajë se do vemi në kishë, për që do vemi, ajë të bëjmë atë detyrën tonë, jo. Po atë që të bëjmë me besim dhe me dashuri. Po se bëre me dashuri, nuk ka mëlsi, themi ne, nuk ka shije. A Rafaeli, kam dëgjuar që këtu kanë qenë plot nëna në zonë e Libofshës dhe në zonat përreth, sepse kjo është një zonë që përfshin një numër të madh ortodoksësh. Kam dëgjuar që është ruajtur besimi edhe gjatë të kohës persekutimit ateist. Di kështu raste, Rafaeli, se si u ruajt? Di shumë, sepse në kohë në 67 kur u mbyllën kishat, vetëm kamanorja e rrëzuan me 2 djagaç që rrëzuan poshtë. Mund të përmendimi baban e gorë bardit, Ilia, që ka qenë një nga besimtarët më të mëdhenj, themun, të asaj kohë. Ka shëbyr në të kishë dhe ka punuar në të kishë, ka bërë tavane, ka bërë këto, bojrat që ka vendosë në përgëri, ishte mjeshtër. Dhe biles ka dërguar, në qofë se do dish, ka dërguar djalin e ti 12 vjeç në Tiran, në atë ko, për të gjetur bojra dhe për ta rrugulluar të kish. Dhe aji nuk ishte fuqi të vinde në kish, po shkoja unë dhe kungoja në shpit. Ishte vërtet besimtar dhe me tregon dhe psalmet, që psalte greqisht, sepse këtu poshtë të ksheshi që kemi ne, ka që shkolla dykatëshe greqisht. Dhe këte pase më vone mori i kooperativa, bëri makazine, gjithë e shkatroj. Po, dhe në kohën e monizmit, bëni vezë të kuqe, po duke mos kontaktuar me njerëz që ishin kodra, si kryetari kooperativës, si kryetari këshillit, apo në një sekretar byroje, si nga këto kishë frikë, po vetë njerëzit bënin ata që kuqin vezë. Dhe kemi gjetur shumë në përvende të ndryshme lëvojsh gveze. Ata nuk e humën asnjëherë besimin. Babaj im ka bërë shkollën këtu dhe në mënastirë. Dhe më thoshtë këtë gjë, më lajnë porosi, do bësh prift. Prifti tha, ka 2 pesha të mëdha në kurisë, kurse popli ka një atëshe. Prandaj, për të letësuar sa më shumë, duhet punosh me dashuri. Asë njerë mos të qëshmeni që e që do fitoj.
të fitosh besimit, të fitosh dashurinë e Zotit. Kjo është kryesoria. E Zotit të terat i rrugullon, vashavash. Edhe kjo ishte që të flasim që zona jonë, si komunë, kishte 14.000 banor. Nga 14.000 banor, 10.000 banor ishin ortodoksë. Po, tani janë larguar, kanë vajtur në Greqi, në Itali, në Gjermani, kudo, janë shpërndarë dhe kanë ngelur vetëm dy pleqë në përshpijat, edhe kisha tani ti atë gorje, si ke largë nga eskati, 1 kilometër, gjysë 2 kilometër të vinë pleqë, për të marë, po, në për këto festat më dha, po, vinë. Po, pandemia beri dhe ajo punën e saj që u larguar. Por duhet të punuar, të hapin fëmijë të vegjil, letjen klas parë, 2-3, te kata duhet punuar më shumë që të mos të humbasin besimi, sepse vinë të tjertë, hedhin helme dhe ishë përndajnë, i bëjnë këto. Se ka plot edhe nga ne, ortodoksë që hedhin helme. Po ne duhet të ruhemi nga këta gjera. Pra nda që duhet punuar të brezi i vogël. Po punove të brezi i vogël, them do të arrim, vërtet nuk do të humbasin besimi tek të tjerët. Atë Rafaeli, edhe një pyetje të fundit kam. Këtë vit, viti 2022, është një vit jubile në Kishën Ortodokse, është 30 vjetori i rinitjes kanonike të Kishës Ortodokse Autokefale të Shqipërisë. Qëzuri fill me zgjedhjen e kryebiskopit dhe më pas me që u konkretizua me furnizimin e tij. Në 2 gusht. Në 2 gusht. Si keni parë këtë ecuri, Atë Rafaeli, të këtyre viteve të Kishës Ortodokse Autokefale të Shqipërisë dhe si mendoni edhe për të ardhmen? Atëre unë, si 30 vjetë që kam si klerik në këtë zonë këteja dhe si e shikoj unë me syrin tim Kishën Ortodokse edhe kryepiskopin tonë të nderuar. Kur ka ardhur në Shokozma që filluan në vitet e para studentët e bënin nga një muaj aty në Shokozma në Behar, kampinje. Që bënë kampinje. Edhe patëm rasi që takuam me kryepiskopin që erdhi atje, bashkë me disa besimtarë që u mblodhëm gazetarë. Tjetër gjë që shikoj të kryepiskopin. Unë si Atë Rafaeli e quaj të shenjtë. Kur bëm inaugurimin në Patos, në Shën Kryqi, kishe Shën Kryqi Patos, në 14 shtator, mori pjesë kryepiskopi, ishim dhe ne atje si prifrinj, edhe ata kishin shtruar një tip dreke dhe i bekoj dhe tha vazhdoni, se ishe kreshë, pa. A i bekoj atë dite, vazhdoni, tha, mos keni më rakë, unë do rri 5 minuta sa të shu, tha, me ju dhe të shu. Besimtarët e Patosit, i kërkuan ati kryepiskopit që ne duham skuadra jonë e zemrës të fitoj ndeshjen e futbolit. Po me ka e ka me Durrësin. Qeshje e i tha, po mirë, ju do mipi lafe që do bëni besimtarë të kësaj kishe? Po. Atere, kryepiskopi më ngrit kemë dhe qëfar psali, cila perëndia është një madhe sa perëndia jonë. Je vetëmi perëndi që bënë çuditëra. E tha tre herë. Rastësish e kam dëgjuar në rubrikë sportive që punëtori Patozit kishe fituar 1-0 në Durrës. Dhe një diel më pas e dëgjova kishe fituar. Tani kur u bë një takim i madh në kryepiskopin, me deputetë, me gjithë klerik, laik, në 15 katëshin dhe bëm hangëm drekën atje. Dhe atje jam ngritë dhe kam tërguar kryepiskopin këtë gjithë dhe nuk e di, thashu na janë, mbushur kisha me besimtartë, se të dhanë lafin i thash, sepse a i fitoj dy erë, aty kanë qeshu të gjithë njerëzit që vërtet kanë dërtuar, nuk i thua dot se çfarë ka bërë, kanë dërtuar kisha, ka riparuar kisha, nuk mund t'i bëj dot një njeri, unë them këte që a i është i dërguar i një perëndie që me kaq fuqi, me kaq dashuri të madhe ka bërë mrekullira, dhe prandaj them unë për vetën time si prift, unë e quaj të shenjtë. Dhe nuk arrim dot, nuk arrim dot, si kur të bëhemi pak dhe ne përfrinë si aji. Nuk arrim dot. Po, në qofë se është aji besimi që thotë dhe dashurie madhe që ke në zemër, bën zdo gje. Në gratë e di shfarë kam bërë gratë, ortodokse këtu. Mlodhën lekë dhe kemi mbjellu linjë të këshëm hilli aty. Duke futër dhe unë një pjesë nga në ime dhe ata, dhe mbollëm u linjë bashkërish. Duan të bëjmë, po, nuk mund të shu tjenë dhe atë kushe se duha vaditje, duha në traktor për t'i punuar, nuk vjen njëri dhe e qik problem për u linjë. Sepse atë gori,
po kaloj këtu. Për ta ndihmuar Kryepeshkopin që mos të harxhoj fonde, dua të bëjmë këtë gjë. Mirëse që çfarë bën? Në qoftë se do të kishte Mitropolia Apollonis dy traktor, në qoftë se ata do mirin 15.000 lek dy lymin, ti mirin 10.000 lek kisha, do vini tek traktor që punoni më pak. Po duke punuar më pak, do kryosh edhe naftën, edhe punëtori dhe pëgoj, po do ngjelë edhe qikë për kishën. Duke ngjelë për kishën, e mbaje gjallë këtë kishën. Për të gjithë mënyra për vetë financim? Vetë financim, se ka shumë gjera. Për shkamu, zone jonë këtë kanë bjellë shumë ullinë në këtu. Po të ishte në një fabrikë moderne e vajtë, të gjithë do vinin aty, do të shumë. Ose në qofë se do gjindesh një person që ti mlithe vajnë këtu t'ja blinde, dhe të shumë do ishte diçka jashtëzakonisht. Fola këto gjera me pak, po mund të studiosh edhe çfarë mund të bësh që të ngrihet kisha ortodokse, që mos tjetë vetëm të kryepeshkopi që ti kërkojmë, ha, që do bëjmë, që do bëjmë. Po t'jemi vetë ne të ngrihemi dhe të kryojmë fonda shumë. Ashtu si që ndihmuan besimtarët, kështu duhet të bëjmë dhe ne këto punë të tjera që janë jashtëzakonisht të mira. A Rafaeli, jemi në këtë kishë të mrekullshme, madhështore të themi për Mizeqen, dhe unë vërtet jam mahnitur nga këto kisha kaq të bukura që gjenden në Mizeqen. Edhe në një këtë në vit ajrore, në brenda në një distancë të shkurtër gjen gjithë këto tempuj madhështor të ndërtuar në Mizeqen. Çfarë nevoje ka këtu kisha e Shëngjegjit? Po. Në qovë se do dim për historikën e Libofshës, komunë e Libofshës, ka 13 kisha. Në qovë se do që ti nëmrojnë. Po pa tjetër, pa tjetër. Manastiri Shëgozmajt dhe Shumëria. Shëthanasi Shëntriada në rreth Libofshë. Atere, Shëmhili, Shëngjergji këtu në Libofshë. Shënkolli, Shëlepremte, Shënëdjela në Daullas. Nagim, Shënsotiri. Nëndërnenës, Unjëllëzimi dhe Shënmarina. Është edhe një kishë midis Kravastas, po është e zonës tonë, është Shënkolli. Janë 13 kisha në këtë zonë. Kjo do të thotë që është vendi bekuar, sepse në krye kemi dhe manastirin Ardenicës, që i ka të gjithë të rrethuara këtu. Dhe kisha e Libofshës ka këtë nevojë. Me gjithse koha e Monizu ka bërt vetin, sepse varezet i kanë afruar shumë afrë të kishën afrë kishës, do të ishë më largë, po kjo nuk ishe në dorën tonë atëko, po kishe Libofshës ka nevojë për këtë gjë, që pikturat morale të pastrohen, të rregullohen dhe riparimi i stolave. Le qëfë se do të bëhe këto që edhe kjo kishë të hidhet, që të në ato faqe zyrtare që janë, të shikojnë dhe të uojë të vi... Kjo është monument kulture? Monument kulture. Edhe të shikojnë që të vi të bëjë vizita tu. Dhe këtu erdi Ministre e Kulturës këra dhe i kam thë këtë gjë atë gori. Pas i fola shumë gjëra se ajo pëthoshe që ne si Monument Kulture kemi shpenzor ka që për Shëngjegjë që ka për Shënkolli. Unë e djova këta dhe e përgjësova thash nuk keni edhur një lek. Është vetëm Kryepeshkopi jon Anastasi që ka hedhur 90.000 dolarë. Për restaurimin e kësaj 96-ën. 96-ën. 96-ën, 98-ën që përfundoi dhe hodhi 3 milione gjysë të reja për bërin e çatisë të postrehes. Dhe nuk është bërë ashtu si që duhet. Pikon, komplet postreja. Dhe në qofë se kjo do riparohet, të mirëmbahet, të pikturat morale të pastrohen, të mbushen atje ku janë, them se do vinë shumë vizitorë këtu. Dhe duke ardhur, pa tjetë mund të rrisim dhe ekonomi. Që është një vënd i jashtëzakonshëm. Është jashtëzakonisht edhe këtu më kanë ardhur, si të thash, francesë, nga Zvicra, Gjermanë, Italianë, dhe bile si Italianë këvrinë, mund të shikojmë, po, pa tjetër, se mund të shikosh, sepse kisha sa me vjetra është me mirë, se të regon kulturën, besimin dhe dashurin tonë, se si e kanë bajtu të parë tanë. Bile si qofë se të të shukë, kur bërë shkolla këtu, nga fisi jonë, lazi, redhje, ka qenë mësus, së të rëndë e 4 lojgju, greqisht, turqisht, dhe kjo sërbisht, e Shqipëri që e shukë, ishte mësus. Nga ora 8, derin 4 mëzdite, nëzënësit ishin këtu, dhe mësoni, bëni detyrat, dhe linde porosi.
Çdo person nga ju do mili nga njerë me ujë për të vaditur se lëvitje ishin këtu, se ishe kodrë edhe rrërë edhe për të rritur sa kështu. Dhe në qofë se dhe shiko se lëvitje mdhaja janë 1776. Në qofë se do hedhi mëtej, kisha Shëngjergjit në një libër që kam lezuar të Jovan Janos, thoshte këtë gjë, është shekuj të gjashtë, bulgarët dhe slavët e prishën, dhe më vonë pasaj ra një tërmet i fuqishën, me kishe vogël, me përmasët vogël, se është bërë një studim... Që të mëtë dhe Apollonin, po, një edhe si fakt historik. Dhe mori dhe durë si komplet bregdetin, edhe më pasaj terpua, Nektar Terpo, duke drejtuar një shkrim, drejtuar në mitropolitit, shëtria ti Isakut të mitropolis Beratit, e lindur Bubullim, që ishë nga Bubullima, bashkë me këshillin, u larguar në Durrës, në Elbasan, në Berat, ku do mlodhën të ardha për të bërë një kishë të fort, të fuqishëm, të shintruar, si që do zakoni, dhe bërë me këto përmasa 1776 që ka përfunduar. Është nga libri e, si thash Jovan Janos që ka shkruar këtë. Biles thot në një vend në 1442-shin kisha Shëngjergjit kishte në reduksionin e saj 178 hane. Domethënë shtëpi. Pesë shtëpi i thoshte te faqe pazarit. Po kishte edhe në Adriatik Aliberë si themi neve. Kishte komplet zonë se nuk kishte kishë në atë kohë. Dhe kjo të regonë që vërtet do këtë qenë shekull 6, pasaj më vonë, mbas Bizantit erdhen dhe u ndërtuan shumë kisha këteja nga shekulli 17 e më radhë, e duke ardhë më të. Si që është ajo unjëllëzimi është shekulli 18, ndërnenazit. Ajo e Thanasit në rrëth Ilbofsh në 1800, u beti si kishë dhe tavanin, që e ka bërë Tilia, ishte mjeshtër. Unë nuk e di që do të kemi njerë si aji, kaq besim të shu dhe i përkushtuar dhe punon dhe jashtë ma se pa përtuar në kishë. A Trafeli ka qenë nga intervistat më interesante që kemi realizuar me klerikët e kishës sonë ortodokse, edhe e shpresojmë të vim sërisht. Sot dëgjuam histori, dëgjuam përjetim, por edhe mrekulli, kështu që falenderojmë Zotin edhe i falenderojmë për mikpritjen në Atë Rafaeli edhe me shpresën të dëgjojmë së shpejti. Ju falenderit juve që vini këtu dhe kjo kishë është e hapur për këdo që të vi, pa problem fare, ne jemi për ditë këtu që i presim dhe i flasim njerëzve, sepse prifti e para duhet të i flasim kur vjen në një huaj për historikun e kësa kishë që duhet të di, edhe tjetër duke folur qik për tepër edhe për të pagëzuar fëmit sa më tepër që të futën në rrugën e Zotit. Ashtu si sot edhe në Ungjiu. Amin. Ju faleminderit shumë. Mishtra dë njëllë, ishim në kishën e Shëngjergjit në Libofsh me Atë Rafaeli Redhin. Mirë dëgjofshim në emisionet e tjera.